stili jetesës, dieta e pashëndetshme dhe abuzimi me substancat po rrisin infarktet e zemrës tek moshat e reja. Ajo çka është problem është abuzimi me drogat. Unë në vend të veçantë zë përdorimi i kokainës dhe substancat të ngjashme ta. Abuzimi me kokainën ndikon drejtpërdrejt drejti në sëmundshmëritë kardiovaskulare dhe në shfaqjen e sëmundje si infarkti miokardit apo i sindromi koronar akut në moshën e gjithë me të reja. Në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, ekipi mjekëve kardiolog realizon mesatarisht çdo ditë 10 koronarografi urgjence përveç atyre të planifikuara. Përgjatë një viti në vendin tonë ndodhin 3000 infarkte, një pjesë e cilave tek të rinjtë. Kam një pacient 25 vjeç, infarkt akut miokardi. Mjekët thonë se zemra na njofton kur fillon të ketë probleme. Ajo çfarë duhet të bëjmë është të mos e ignorojmë. Çdo bimbi gjoksi, e cila është e lidhur kryesisht me efortin fizik, pra nuk është e qetësisë, e cila është një urgjencë, duhet të marrin 57.